Parashutistët italian kanë dhuruar spektakël në qiellin e qytetit të Gurt. Aktiviteti sportiv në Gjirokastër u organizua nga Skydiving Albania, ku morën pjesë 20 parashutistë italian. Po kushtu instruktorët mundësuan hedhje me parashut për qytetarët e interesuar. Buona, e una ottima opportunità. Është mjaft mirë, është një mundësi për të patur dhe ushtruar disa aktivitete të tilla fluturimi si parashutizmi. Si të gjitha gjërat tani edhe infrastruktura është duke u rregulluar dhe është shumë më mirë. Për momentin është vetëm një pistë dhe nuk ka tjetër. Mendoj se jo vetëm Gjirokastra, por e gjithë Shqipëria është gati për të zhvilluar një sport si parashutizmi. Credevo che fosse. Instruktorët vlerësojnë pistën e aerodromit tashmë i certifikuar, por vënë theksin tek investimet e kërkuara për vendosjen në funksion të plotë të tij. Është vërtet që i kemi dhënë gjallëri aerodromit, jo vetëm nëpërmjet sportit ton, por edhe sportet tjera në vërtet, sepse ishin dhe Federata e Sporteve të Arit që bënin aktivitete dhe kanë bërë gjatë periudhës së vitit. Angari duhet të jetë zona e zyrave, ku mund të bëhen mësimet si për sportet e parashutizmit, për gjitha sportet e tjera, dhe një zyrë informimi për gjithë turistat që vinë. Për kur e bashkjakun e Gjirokastrës, fluturimet me parashuta po aeroplane sportive janë një potencial i shtuar për turizmin. Ne do të vazhdojmë investimin për të bërë angarin dhe për të bërë edhe aksesorët e tjerë ta bëjnë të mundur këtë fush dhe këtë aerodrom me standarde dura për fluturime dhe për aktivitete kombëtare, ndërkombëtare, por mbi të gjitha një pjesë rekreative e ofertës turistike që ofron Gjirokastra. Në Gjirokastër së shpejti do të organizohet një event ndërkombëtar parashutizmi.